Përshëndes, ju përshëndes nga do që po na ndiqni. Faleminderit që jeni me ne në shije shtëpie. Kemi nisur transmetimin direkt në këtë të hënë kaq të këndshme që shumica ka ditë pushimi dhe shpresoj shumë ta shijoni në maksimum me familjen tuaj, me njerëzit tuaj të dashur, me miqt tuaj në favorin e mrekullueshëm që ka bërë edhe moti për ditën e sotme. Tirana është më e bukur se kur në ditë pushimi. Dhe shpresoj kështu të jetë çdo qytet nga do që ju po na ndiqni. Faleminderit, ne bashkë do të jemi sot me një përmbajtje shumë interesante në të cilën do të kemi recetat e shijshme të zonjës Vjollca pa diskutim. Pjesa kryesore e programit është pikërisht ajo se dashuria nga stomaku kalon dhe ju prandaj na doni fort. Por gjithashtu do të kemi edhe bisedat e ditës së sotme. Le të jemi një sy së bashku, duke nisur nga recetat konkretisht. Do të kemi recetën e parë nga zonja Vjollca Kim me vezë, ndërsa receta e dytë është, ja ku e kemi, pite me patate të mbushura me proshut dhe djatha. Pa, çfarë recetash. Vitamina A, sa e rëndësishme është për organizmin? Do të kuptojmë mirë rëndësinë dhe nga mund ta marrim ne vitaminën A. E në vijim të programit, në fakt do të ndalemi tek vera dhe rakia toksike prej rrushit me erë. A e prodhojmë ne atë? Në fakt do të jetë një bisedë shumë e këndshme. Dhe në fund fare kemi quizin televiziv ku do të rikthehemi me dhuratat, kështu që ju pres të luani me quizin ton, të cilat pyetjet janë në lidhje me muzikën, në lidhje me shprehje të urta, me mitologjin, me historinë, me veshje popullore, të gjitha këto me radhë. Mirë, shkojmë tek zonja Vjollca, ajo po na pret për të nisur recetat. Bashkohemi dhe ne. Recetë ftoi për të tërë. Super. Tani bëjmë çik të punën këtu, pastaj bëjmë çik muhabet prap. Po ishte me mish normalisht që po. Po sigurisht. Mm-hmm. Do bëjmë një kim me vezë. 5 kokra vezë, 5 kokra çep mesatare, të prera si për sallatë, kështu fije fije të holla. Po këtu ka 5. Dhe në qofë se unë e lo akoma këtë, kjo ka të ndisë të kaqë. Po, pra, paske bërë se salës, shumë të mirë. Mund t'i bëjë dhe dy kile qepë, duke i kaudisur shumë, ma dje dhe pavaj, dheri sa të bëhen kështu. Tani këtu, 250 gram, mishë, shefa mishën, ate ku e marim në mishën, marim copë, e grinë, dhe duket nga ngjyra, që është i freskët, i freskët, i freskët. I kaudisim të dyja së bashku, qepën ju më kuptoni, që unë e bëj për arsye kohë, se që qepat arri deri në këtë stad, duhet shumë kohë. E kemi thënë e sërthën këtë 100 herë. Mm-hmm. Edhe kisha shumë punë më gjesë, po. Se më është dashtë të zi patate, po t'i kthej në pure, më është dashtë të merem edhe me ftojnët, po. Më ndimon shumë Alma, që e përshëndes. Po, edhe e kemi të mirë shumë. Vedhe Alma i ka duar të arta. Tani, kemi një 3 domate, s'keni domate, mund të merë një lukë salcë dhe ta holoni, ose pure domate deri ke një qik më shumë se një gjys filxhan qaj. Këtor janë variantet, i ka urdisim të dyja së bashku, qepën me mishin, deri sa mishin ndryshon gjyrë dhe fillon edhe thërmohet. Nuk ta lëmë deri sa të gatuhet plotësisht. Ta shohim recetën në këtë moment sa të gatuhet mishi? Patjetër. Përfitojmë nga koha dhe lexojmë së bashku përvërsjet e kësaj recete. Recetës së parë, me të cilën do ta nisim edhe javën, nga zonja Vjollca kemi kim me vezë, një kombinim i shkëlqyer për të cilën do ta duhen 250 gram mish i grirë. 5 qep zgjidhini mesatare. Vazhdojmë me 4 lugë gjelle vaj ulliri. 3 domate ose pure domate. 4-5 vez, krip piper të zi, pak përbërës për një pjatë shumë të shishme. Ose mund të merni nga ato kutit e domateve që janë në copa. E theksoj këtë, mm-hmm, dhe i dashë rëndësi kësaj recetës, sepse pak nga pak
fillojnë shumë zotëri dhe zonja, po dhe të reja, muajnë e madhërisëm të Ramazanit, edhe pse jo, është nga ato recetat që besoj se s'do ta gatuar një herë, po disa herë gjatë Ramazanit. Është perfekt se i ka të gjitha në Bravo. Fakt. Bravo. Prandaj. Të ja, gjitha vlerat. Si që shikoni, tani mishi e ka ndryshuar komplet ngjyrën, dhe fillon dhe zhurma këtu, fillon dhe kërcet vaj. Hedhim domaten, jo në sasirët më dha. I ka urdisim dhe tani hedhim edhe kripën, edhe pak piper të zi. Është një recetë shumë e thjeshtë me përbërës që i kemi dhe në shtëpi. Ja. Pak kripë, se do hedhim edhe si për vezve. Edhe piperin. Edhe me pak përbërës, të bësh një drekt të mirë. Kjo po pra, me pak bukë për shëmbull, sa më pak bukë në këtë raste. Në rastin e Ramazanit e shoqërojnë edhe me në i qik pilaf. Po, dhe pilaf, me pilaf më tepër se sa makarona, me një kup, edhe kiba pak anash, edhe pas e plus kanë ato gjërat e tjera që... Po, ndë një salat në një gjë tjetër që gatuat. I vendosim kapakun, në qik më pas, i hedhim dhe pak fare ujë që të zjejmë qik përbërësit, jo në 100%, po të paktën 70% të jenë zjerë. Për arsye se do të kaloj dhe një 15 minutë ujë të nxehtë këtu. Po. E lëmë këtu. Tani, i hedhim dhe përbërësit. Këtu? E nxjerë, po aty brenda. Të nisim edhe këtu? Kemi vendosur, po shumë pak. Reçel, për arsye se kjo masë është bërë në... në kubik. Po, po mirë, sa për ilustrim që të kuptohet, variantin tjetër të grirë në rende, a, mund të hajdim në një gotë, ose në një tasë. Ja, po marrë këtë. Të edhe një pjesë të sajnë, sa për t'ja të reguar. Shikon sa në gjyre bukur është? Shumë e mirë. Është në gjyra vetë, pas një lojë në gjyrosje. Po, kjo është e veçanta, në fakt e kësaj pajisje. Thjesht, shtoj e përbërësit, po unë duat t'a shojmë bashkë, zënja Vjolsa. Se sa thjesht bëhet, ja ka shpo e mbushë dhe tjetërën po e lë. E lëmë shumë këto. Tani, ke kjo kova këtu, moj, jam qëruar una, pa jo kova më duket me madhe se kjo. Jo, një sëj duhet që. Pa matin qikë se... Ma mërë mundi, ja, qori ka fillu me pak shu si... Ua, ka një gisht në fakt. Ko të thua, po pra nuk më sa të doja të e dhe unë, ti shikon për bukurit të gjitha i bën matjet me sy. A? Do edhim do me thënë më pak për bërës, apo? Po pra. Këtë po e lëktu që ka dhe shumë mirë. Për... Shiko që kam vendosë më në këtë tenxhere. I kam larë ftojnët, ma të razoj qikëta. I kam larë ftojnët, i kam qëruar, më ndishtë me kujdes, hedhim qikuj këtu. O, sërtë mirë. Sepse kima nuk duhet të dalë e thatë, duhet të jetë pak sa e lëngshme. Por derisa do ta shoqërojmë me ndonjë pilaf. Mirë. E vendosim tani që të flasë çik rehat. E mbyllla këtë në rregull. Hajde më dëgjoj dhe ti se Po pra sa edhe unë nuk e kam bërë ndonjëherë këtë recetë. Te keti ke shtëpia, kështu që shikoni po. Këtu. Këto të brëndshme të ftojit, me gjithë farat, ftoj vet, po sidomos këto janë shumë të pasura me pektin. Kjo do të thotë që ne kur e zjejmë, këto e mpiksin, e bëjnë pjesën e longut si gjelatin. Ndryshe, edhe tulli e mpiks, ashtu si që në rastin konkret, pa. Por me këtë loj përbërësish, nëse ne i zjejmë, shiko këtu dhe longu, ma e për që ka të garushën e kuqe, dhe longu është bërë si i trash, si kur i kemi hedhur, një seshte apo mjellë, qife? Po, ishte shuruk, po i thoja zë zilëta. Fix shuruk. Që unë i kam lënë të zjenë këto një 30 minuta, 20 minuta. Tani, nga ky lëngu, iftojit, ne do të hedhim kereqeli që do të përgatisim. Shife si është bërë, shife? Oh, sa e mirë. E shikon? Asnjëherë, pra, me këto mund të bëjmë qaj, gelatin, për shumë nëse ju keni sasirat të mëdhaje që bëni reqel, këto mjafton të jenë të lara, sigurisht nga ato farat, dhe nga këto fjet, shko, ne i kulojmë, dhe po, marrim lëngun e pastër. Lëngu që është atje tek Ena, nëse më ndihmon pak edhe regjia, pikërisht këtë, jo, po, ka dal nga kjo en? Nga, po? Ka dal, pra është lëng ftoj,
kam hedhur shumë fare pak ujë. E hedhim këtu ke, ke kova. Këtu kam një gotë e gjysë për të bërë një kile ftoj. Nëse reçelin do ta konsumoni për 2-3 ditë për një javë, ju nuk i hidhni shumë sheqer, i hidhni e mbëlsoni sa të dëshironi ju. Jo deri ke 800 gram që një kilogram. Nëse reçelin doni që ta ruani, ti ktheni ato kavanozët kur janë të nxehtë, e ta ruani për një kohë të gjatë, atëherë masa është 1:1. Dakord? Mhm. Këtu un kam mund të hidh edhe 1 kilo po 800 gram sheqer. S'po e hedh të gjithë se kam hall. A do ma nxej këtu? Po edhe nuk e ëmbëlsojmë shumë se edhe vetë ftoj do ketë pak të ëmbëlsojmë. Po, se ne në fakt do ta konsumojmë brenda ditës, jam e bindur. Po. Tani ftojnët, i kam qëruar, i kam vendosur në ujë të valuar, me lëng limoni. I paske bërë ndryshe nga versioni që kishe këtu, do më thënë. Po, sigurisht, se unë mendoj për kalamajt, kalamajt e vegjël, e duan që ta lyejnë fetën. Pra, dhe si për, kur nuk ka qenë kontakti me ujin, shiko, janë oksiduar një çik. Ja ta shohim pak dhe me egzonin, zonja Vilca. Këtu, ja këtu egzon, këtu do ta sjell. Do të hedh të gjitha këto këtu brenda. Dhe pjesën tjetër ja u tregon Katerina. A pjesa tjetër është më e lehta dhe më atë që mund ta tregoj me shumë kënaqësi. Pikërisht tek programi 12, tek pajisja e bukës Kenwood, aty do të ndalemi ne për ta përgatitur reçelin. Pra, thjesht duke vendosur programin e 12, do t'ja tregoj rrugën më pas, dhe duke shtypur start. Aq, të gjithë punën do t'a vijoj vetë pajisja e bukës Kenwood, e cila pra, si që mund t'a shikoni, mund të bëj një lloje nga më të ndryshme të brumrave, të bukës, që mund ta ndryshoni sa të doni. Ne kemi bërë dje një bukë enkas që ju ta shihni përsëri se sa e mirë del buka në këtë pajisje, më e mirë se ato që ju blini, e dielën gjeshur, e butë si sfungjer, jashtëzakonisht e shijshme, me pjekjen që ju dëshironi, mjafton të ndiqni edhe manualin e përdorimit. Edhe këshillat që ne kemi ndarë në fakt në shije shtëpie, mund t'i rishihni dhe do të kuptoni shumë se sa thjesht është për t'u përdorur kjo pajisje e përkryer. E domosdoshme në fakt për shtëpinë, jo vetëm për të ngrënë shëndetshëm, por edhe për të kursyer para. Shumë bukur. Unë kisha bler 5 fton, 1 kilo gjys fton. Duke i qëruar të gjitha këto, këto me siguri janë 500 gram, ndoshta dhe më shumë, kështu që këtu është fix 1 kile ose 900 gram tul ftoj, po 1 kile. Kështu që pa frikë do të bëni një reçel të përkryer. Nëse doni një qik fare më të lëngshëm, atëheri mund të hedhim edhe pak fare shumë pak, ta edhe një qik, se kjo pektina që ka këtu brënda. Garush dhe në kushën, ndoshta është ato ja pasajon. Ja, këtu. Gjithmonë me këtë do të bëhet një reçel për kokë të reçelit. Perfekt. Unë kam hedhur një gotë e gjysë, do më thënë një gotë e gjysë duke logaritur gotën 200 ml-she, 300 ml, e hodha dhe 100, 400. Se shiko, kjo është e mpiksur pa uftohur akoma, shiko? Shifë si është bërë si reçel? Super e mirë. Vazhdo, Katerina, se jam e bindur që do zihemi kur sa shiojmë për para. Ja. Një montim të shpit, me një çerek rotullimi, mbyllim kapakun, ndezim butonin që është pas pajisjes, e çojmë tek programi 12 këtu, ja vetëm shtypim librin, 12 dhe shtypim start. Kaq. Dhe këtu nis puna. Për 1 orë 25 minuta do të jetë gati reçeli i ftohet që ne kemi vendosur tani në pajisje. Sa i përket minutazhit, teksa ju dëgjoni 1 orë 25 minuta, 2 orë, 3 orë për recetat e ndryshme siç është rasti i bukës, mund të keni dyshimin se harxho ka shumë energji. Në fakt fuqinë ka vetëm 780 watt dhe është minimal fare. Më pak se një lamp. Më pak se një lamp, thot zonja Vilca gjithmonë. Po jap ofertën dhe më pas do të rikthehemi tek receta e zonjës Vilca. Po, shi çikun me po, zonja Vilca, se ti gjithmonë e ke me merak. E kam me merak se bukur tavolina zotri pis, prandaj. Ashtu, të lutem. Vazhdo tani. Me finon, si gjithmonë me finon në tryezën tonë.
Ndërkohë, sa i përket çmimit të reduktuar, është në ofertë, vjen të jetë edhe për disa ditë pajisja e bukës, nga 280 do të jetë 220.000 lekë të vjetra. Nëse telefononi tani në 069-944-2425, mund të shkruani edhe në WhatsApp po në të njëjtin numër, por ositeni dhe ju vjen pajisja në shtëpi. Gjithashtu mund të shkruani në Instagram kenwood.albania ose Facebook kenwood.albania. Ndërsa adresa rruga e Kavajës i shparku i autobusave pranë qendrës Kondor është vendi ku ju mund të shkoni dhe ta merrni nga afër produktin. Kaq thjesht, kaq mirë. Të sillun thikën tani direkt. Një thik sharr. Pritse mos e ngatroj. Kjo është doja vëllza? Na bën punë kjo? Bën ajo, bën. Si si është kjo buka? A, me reçelin kjo... E do me reçelti? Do jetë shumë mirë. Në vend ta japon me reçelti. Sa i me lulleshtrydhe në nadoli shkëllqyër, me ftua... Po e dëshon ti këtë me ftua? Ajo në fakt a shumë? Êshtë që ta marrë... Ah, shifë, urnoni. Shikoni, nëse unë vendos një gisht dhe buka shkon në pozicionin e më parshëm, atëre pjekja është, s'kemi që në falë se drejtova thikën në ndekë. Tani, Katerina, do një qik buk me reqen, ma e pipjat. Ja, zë një vjolëca. Po shta prishtu? Po jo shumë, se të proj duke ngrëm edhe në televizor. Por dua të rikujtoj të gjithë teleshikuesit, teksa shohin fetën e mrekullueshme të bukës, që është bërë nga pajisja Kenwood. Mos harroni, ju bukën mund ta bëni si të dëshironi me këtë pajisje. Duke shtuar çfarë të doni, lloje të ndryshme farash, ullinj, djath, domate car, çfarë të doni ju. Mund të bëni kek, kekra nga më të ndryshëm, me çokoladë, me banane, me fruta të thata, me çfarë të doni. Mund të bëni reçelin që po shihni, që është 100.000 herë më i shëndetshëm se çfarë do lloj reçeli që ju mund të keni bler po në jetën tuaj. Po shumë i shëndetshëm, falë se unë të ndërhyj kështu se... Jo, ti mirë bën. Është shëndetshëm se ne përdorim dhe sheqerin që duhet. Po pra. Jo sheqerin industrial, po. Një sheqer për kokë të sheqerit. Të zgjedhur dhe mbi të gjitha që nuk kanë gjyrue se të gjithë këto po. Përbërësit që i konservojmë. Zemë vilëca kjo e mori e sisit gjithë lëngun. Është gati kam përshtypjen. Tani, vazhdo ti me këtë. Unë kur të dua shqit, bëjde fetën tjetër. Mm. E të ljumë shinduart. Falim derit. Në me thënë, 069-944-2425, numër i telefonit, nëzitoni. Sa i mirë pas këtë e reçeli. Kjo buka është ndrysha. E fikim. Dhe tani, në që do bëjmë? Ta në tërim dhe bukën këtu. A, që si do hajtë kjo kima me këtë bukën sot? E, në fakt po. Shumë. Tani do të marim tavën, të lutem asil qik tavën. Ma vendosa. Sa e mirë është kjo finore dhe lishtë. Le, më sforun, i kam druar gjithë letë ka të shpirë. Mos si nuk mbedet një pikuj, jo? Fino i kam bërë të gjitha. E ta ledhe këtë këtu, edhe jemi gati të shojmë vazhdimin e recetës. Pak galet, këtë e kam lyer me një qik vaj, hedhim pak galet këtu, buk të thekur të grirë. Ja. Tek tava. Po, tek tava, që mos ta bëhet ashtu rëngjitur, rëngjitur. Tani, të gjithë këtë sasin që kemi, nuk duhet të thashtit kima e thatë. Se s'mund të shoqërojmë pastaj me çfarë të dëshirojmë ne, edhe nuk është e këndshme. Ta lë këtu. Po. Kim me vez, me këtë emër do ta gjeni edhe në YouTube. E hapim kështu. Bëjmë ca gropsa të vogla në për të. Ja këtu. Hedhim vezët. Ja, për bukuri. Ah, sa e bukur del dhe në fund kjo si pamje. Si tuti, pse mos dali e bukur?
Ja. Vezët i spërkasim si për me pak kri, piper. Por, mund të vinë edhe në i cifër gjalpi si për nëse dëshëroni. Mund të hidhni vaj, që mos mbetet ashtu veza si e thatë. Katër vezë të lënë. Katër vezë të lënë. Është mirë, po. Në qëpë se nëzë dhe një? E nëzë, po si... Kushta që se nëzë, ja. Ja dhe një këto. Për bukuri. Do t'i rilexojmë edhe një herë tjetër për bërësit, sa po të shojmë zonjën Vjollë sa që të shtoj, pra tani kripën dhe piperin, asgjë tjetër. Shumë fare pa kripë, absolutisht. Perfekt, atëherë, mund t'i shojmë tani për bërësit, e kësa ndjekim edhe zonjën Vjollë sa ki me vezë kemi përgatitur. Receta e parë do vetëm 250 gram mish të grirë, 5 qep mesatare, 4 lugë gjelle vajulliri, 3 domate ose mund të zgjidhni pure domate, 4 deri në 5 vezë, si që pat ne hodhëm 5, krip piper të zi, pra është preferenciale sasia, po ndërko pak a shumë pra këto janë në gramatur edhe për bërësit e kësaj receta. Mirë t'jedh pak fare vajsi për këture liri, që mos të angatroj fare. Ja, ku është dhe një velca. Rëndosim furën temperaturën 180 grad për 10-15 minuta, derisa vezët të mpiksen, e nëse ju i doni të pjekura më shumë, lërgni si pas dëshirës suaj. Unë mendoj që kjo kohë është e mjaftueshme. Urdhëro, Katerina. Faleminderit. Shumë e mirë. Shumë e mirë. Ja, Alzon, po më pretë. Ja. Për bukuri. Të lumë shënduar, zënja Vjollca, ka dalë shumë bukur. Falim derit, rafsh. Dhe me siguri shumë e shishme. Si gjithmon, do t'i gjeni në rrjetet sociale recetat e zonjës Vjollca, gjithashtu të fotografuara, por mos harroni të klikoni në YouTube në kanalin zyrtar televizionit Klan. Shi e shtëpije është playlista ku ju duhet të shihni. Rikujtoj dhe njëherë tjetër se produkti i mrekullueshëm, e them me plot gojë sepse e kam marrë dhe vetë në shtëpinë time. Kenwood, pajisja e bukës, tani është 1:17 minuta, pra 1:17 minuta koha në të cilën do të ketë përfunduar Recheli i ftojit. Ta shoh një herë vet këtu. Po trazohet, po trazohet. Hajde zonjë Vjollca. Po bëhet shumë e mirë. Edhe aromën e ka shumë të mirë. Ta lëm kështu të punoj. Ndërkohë që po trazohet, ja ta mbyll që mos ta prishim shumë edhe temperaturën aty. Mos harroni që është në ofertë nga 280.000 lekë të vjetra, është në 220.000 lekë të vjetra. Dhe është një produkt të cilin e në fakt po e sillim vazhdimisht, sepse realisht ka qenë shumë i pëlqyer nga kushdo që e ka marrë dhe na kanë kontaktuar për këtë, duke na falenderuar dhe na vjen shumë mirë. Na vjen shumë mirë që ju keni mundësinë që ta bëni vetë bukën në shtëpi, fare thjesht pa u munduar fare, vetëm duke u vendosur për bërësit. Ta vendosni programin në punë dhe lëreni pajisjen ta bëj gjithçka vet. Që tek përgatitja e brumit deri tek pjekja. Mund të bëni edhe brum pica aq të mirë, siç e bëri zonja Vjollca para ca ditësh këtu. Apo buk misri, apo brumrat byrekut, që të mos lodheni vet. Po të picave. Të gjitha këtu. Po të fogaçës. Gjithë brumrat aty kemi bërë. 069-944-24-25. Ju a them disa herë që të bëni telefonatën se duhet të nxitoni. Ka pak sasi akoma të mbetur, duhet të nxitoni të bëni tuajin. Zonja Vjollca po bëhet gati për recetën e dytë, ne do të shkojmë në publicitet dhe kur të kthehemi do bënim pite. Pite me brum patatesh, shumë qishme, të mbushura me... Me djathë, unë kam zgjedhur një djathë shumë të mirë, po ju një djathë që shkrinë, edhe me parizjerë. Që edhe këtë e ka zgjedhur si gjithmonë shumë të mirë nga shporta e fiksë. Bukur, atëherë të shojmë pas pak? Po. Shkojmë në publicitet, takojmë për pak minuta me zonjën Vjollca në shi e shtëpije, ju vioni që ndroni me ne.
Maria, ku jemi përsëri me zonjën Vjollca në shi e shtëpije për të sjellë një tjetër recetë shumë të mirë, shumë të shijshme, që nga vërtet e veçantë, por mbi të gjitha do të ketë edhe fix. Recetat me fix janë ndër të preferuarat e mia. Dhe në këtë rast, nga shporta e fix, do të kemi parizer. Ky do të jetë lloj pra i salamit, produkti që ne do të përdorim. Do ta shohim se si do ta vendos në këtë recetë zonja Vjollca që kishte një emër të veçantë, pite. Kështu që le të shohim pak përbërësit bashk dhe më pas hidhemi tek rruga që zonja Vjollca do të ndjek për përgatitjen. Atëherë, përbërësit që ne do të na duhen janë. Ja po qëndroj këtu. Pite me patate të mbushura me parizer dhe djath, ka 500 gram patate, krip piper të zi, 2 luk gjele vaj ulliri, 3 luk gjele parmigjan të grirë, 1 luk çaj pluhur pjekës, 250 gram mjell, majdanoz i grirë imët, kemi letër pjekje. Dhe për mbushjen, 6 feta parizier dhe 6 feta djath që shkrin. Pa. Super. Lumë goja. Faleminderit. Mi ka thënë shkëlqyrshëm. Këtu kam patate të zjera. I pas ke shtypur? I kam zjerë, i kam shtypur dhe po i hedh në këtë tas. Kisha i qikë më shumë se 500 gram. Ne do shof konsistencën e brumit e me të parë e me të bërë. Do të hedh këtu pak kryp. Me gjithë se i kam hedhur kryp edhe kur i kam zjerë patatet. Pak piper të zi. Do bëjmë brumi, në? Dhe i largojmë këto dy përbërës. Mbaruam punë. Më duhet... Do të hedhim, urdhro? Më duhet të... Azja. Flas me regjin më mirë. Dy lukë vaj ulliri. Dhe i përzi së bashku, duke hedh nga një përbërës dhe duke e përzirë. Hedh këtu 2-3 lugë, ja 1, ja 2, ja 3, parmigjan të grirë. Një lukë qaj me plurë pjekës. Ja majdanos. Je përshu dhe bukuri dhe pa tjetër shire. Këtu kam 250 gram mjell e mbaj këtu dhe filloj punoj brumin. Zonja Vjollca, sot është, besoj të gjithë e din, që është data 21 mars dhe është dita e ndërgjegjësimit ndaj personave me sindromën Down dhe doja shumë të dërgonim një përqafim të ngrohtë të gjithë atyre. Patjetër. Si një pjesë e qeshur, shumë e buzëqeshur e komunitetit me nevojën për të patur gjithmonë në fakt në mbështetje, jo se të tjerët natyrisht përjashtohen, po ata kanë një nevojë speciale dhe do doja shumë që jo vetëm në datën 21 mars, por në çdo ditë të vitit ta kenë në vëmendjen e tyre. Megjithatë, sot është dita e tyre, kështu që marrim pakës minuta për t'ju dërguar një përqafim të ngrohtë të gjithëve një nga një. Kam njohur persona me sindromën Down dhe janë vërtet fantastik. Përveç pra buzëqeshjes së bukur që e kanë gjithmonë dhe që kanë ndjenja të mrekullueshme dhe të kthejnë shumë dashuri, ndoshta më shumë se çdo fëmijë tjetër. Dhe unë kam një mik të tillë, të vogël, e quajnë Beni dhe përshëndes. E putim. Kurse dje ka qenë dita ndërkombëtare e lumturisë. Dhe në fakt, OKB-ja po mundohet për të rritur lumturinë globale për mes zhvillimit ekonomik që duhet shëshërohet thot me mirëqenjen sociale, mjedisore, dhe të gjitha këto duhet jenë objektivi i këti viti. Por mund të them që nuk ka nisur edhe ashtë mbarë kjo punë për momentin, sepse vetëm në favor të kësaj gjëje nuk kemi qënë deri tani në mars, pra në këto muaj të parë të vitit, për të qënë të lumtur, mjaftueshëm me mirëqenje ekonomike, sociale apo mjedisore,
siç ishte rasti i deklaratës së bërë pra lidhur me ditën e djeshme, dita ndërkombëtare e lumturisë. Shpresoj shumë që të gjithë ju ta gjeni të bukurën dhe lumturinë ashtu në atë rrezën tonë të vogël individuale dhe familjare, se pastaj për gjërat e mëdha po kujdesen mjaftueshëm të gjithë organizatat e mëdha botërore. A, zoja Vjollë, sa bukur, sa mirë u brumi me patate? Shumë mirë bëhet. Është dhe më i shishëm, ka dhe qik miel brënda, si që pat. Ja, këtë patatën që e kisha tepër, jo, thash që e kam tepër që në fillim. Perfekt. Zoja Vjollë, e mori vesh dje që u martua Berlusconi? E pash, e pash. Berlusconi s'ka pun tjetër, vesh të martuat. 53 vite më të re, kështë e marë qupën. Po pra, si mbushet mendja Berlusconit që pleqëria është një port, ku do të kaloj qëto njëri. Ja. Dhe Berlusconit së mund të bëjë për jashtin. Se, e, nuk e pranon do të nëse duket. Unë nuk e paragjykoj për këta, po sikur jam bërë pak si shumë martesa për ndaj. Duhet jetë e treta, më duket kjo, e katërta, duke po, didit që ka tjo. Unë atë pun duhet... kam, trit në muroj martesa dhe Berlusconi. Na, unë numrimi me atë. Po, 32 vjetë që ishte nusja, Marta, ndërsa Silvio dihet që është 85 vjetë. Me gjitha të, nuk ishte një martes kontrat mirë fili, ishte thjesht një ceremoni, sepse ka ato konfliktet e trashgjimis, dhe nuk mund të martohet, se normalisht hyre dhe ajon pjesë edhe bëhet një lëmsh i madh me gjithë grave dhe fëmijëve të Berlusconit. Tani do të më japësh çik rolonin? Po, ku e kam? Ku e kam? Ja, ku e kam. E mora. Do përdorësh letrën fino, zonja Vjollca? Po, pa tjetër, sepse mjeli thërmohet pak, ky lloj mjeli. Dhe më thënë, nuk mund të hap një soj, si kur është vetëm me mjel... Ndërkohë që zonja Vjollca po e hap pra brumin që do të bëjë për pitet, unë do të ndalem pak këtu te këndi fino, arsyeja juaj për të buzë qeshur. Shikoni sa e thjeshtë është procesi i gatimit, nëse keni mjetet e duhura. Në këtë rast zonja Vjollca ka pikërisht letrën e pjekjes që ju e përdorni edhe për gatimin në tavë, që të shkojnë shkëlqyeshëm e gjithë procesi i gatimit në furrë, të mos ngjitet, të rajo recetë që ju mund të keni përgatitur, të mos keni ndotur patjetër as furrën. Nga ana tjetër keni letrat e aluminit janë të përkryera, më të mirat, shumë cilësore, jo letrat të holla që shkëputen sapo ti prekësh. Nga ana tjetër kemi dhe telefonin që po ashtu na bën shumë punë për të ruajtur edhe freskinë produkteve, por edhe gjatë përgatitjes së recetave të ndryshme. Një nga gjërat që unë kam fiksuar që zonja Vjollca gjithmonë e përdor është për shembull kuskusi, kur e ngroh, kur e vendos në ujë të nxehtë, në momentin që ajo pra përgatitet, tak e mbylli me telefon. Pastaj kryefjale të gjithës mbetet kjo këtu. Edhe këtë e ndaj me shumë kënaqësi. Fino ka zgjedhur të sjell produktin më të mirë në pjesën e pastrimit të kuzhinës, që është peceta argjendi. Pecetën. Jo, nuk e lë, sepse realisht është gjëja që dua shumë nga Fino. Për vete është, për mua është zëvendin e parë. Sepse është mikrofibër, përthith të gjithë lagështirën duke mos lënë asnjë pikë të vetme në tryezën tuaj, dhe çfarë është më interesante është kjo pika këtu, ja të kaloj pak më anash unë. Jo, më të mbrapa, kishe pika, në drejtë dhemi. Do bësh me formë, ha? Po. Interesante. Është rezistent ndaj baktereve, nuk merr as aroma, nuk ndotet, nuk është, keni parasysh janë ca lecka në market që unë më nxin jetën në shtëpi, që ju mbetet të ndyra, marrin aroma dhe unë i fluturoj me përdorimin e tretë. Ndërsa këtë, kjo është rezistente, qëndron gjatë dhe nuk merr aroma të pakëndshme. Ja, Zozo, do ta gjesh se ku është Fino, ta sjell unë direkt. Perfekt fare. Ky ishte edhe produkti. Këndi Fino është fantastik. Sa bukur bë? Akoma më bukur do bëhet. Se s'do bën kajt vogla, t'i hapim përsëri çik ato me dorë. Dhe pastaj brumi që na tepron, është shumë i lakushëm për një herë, mund të vazhdojmë me pjesët e tjera. Tani heqim një nga këto. E pudrosim pak me miell misri ose semurë. E vura këtu. Dhe këti, dhe japë qik me dorë tani. Shisa e thjeshtë është, jo sapë dhe me rolonë, no? Ja.
edhe me rolon. Opa, mbaroi, kaq ishte. Vesh se shumë i shishëm, bëhet si ato patatet e skuqura brënda tani. Unë kam djath që shkrin, kjo quhet djath e mental, kjo që është me këto brima kaj të mdhaja. I vendos këtu i cop djath. Ja kështu. Vendos edhe një cop. Fix, parizer. Parizer. Ose mund të vendos një kështu. Dhe i palosim të dyja së bashku, këto. Duke bashkuar anët, i bashkojmë anët kështu. Edhe e ulim çik temperaturën. Dhe si ato patatet e skuqura, të mbushura, kjo do na prishë shumë punë se shkri. U dungë goja këtë. Do të kemë rashë. Po që duhet jetë do me thënë brënda, të djathi dhe feta e salamit. Edhe? Dhe kjo nuk është se ka nevoj për shumë gatim, se është gati. Ti është një skuqje të letë. Absolutisht, ja. 4 minuta, këto përfundojnë. Si thoni? O, sa të bukra dilë. Javle? Në mësë një avion ca. Sa të bukra dilë kanë, marë një pjatë. Edhe i sistemojmë pastajt në fund. Ja ta vë këtu afer. I bëni të mdhaja sa doni, ja? Të duhet një letër këtu zë javion ca të pjata? Apo s'ka nëve? Po, mund të ashtrosh edhe një letër. Mund të ashtrosh edhe një letër. Nuk është e thithin shumë. Mi. Dhe do të rishohim pak edhe recetën. Kjo është e gjitha. Ne do t'i mbarojmë të gjitha, deri sa të marrin një ngjyrë të verdhë. E kthejmë njëra shohim? Mund të shohim edhe bashkë. Aha, shkëlqyeshëm. Jo, më e verdhë duhet bëhesh. Do bëhet dhe pak, si pjesa këtu kam përshtypje, në? Tani këto, as një lloj brumi këtu nuk hikën dëmë. Shife? Kjo për sëri, mjafton të abëjmë kështu, si brumin, edhe e hapim, ja. E lëm këtu, ja. Shumë e mirë. Perfekt. Rile të zojmë për bërësit, të shojmë si bëri zonja Vjollca pitet me patate të mbushura me djath dhe salam parizier, e kam këtu. Atëherë janë 500 gram patate, krip piper të zi, 2 lugë gjelle vaj ulliri, 3 lugë gjelle parmigjan të grirë, 1 lugë qaj pluhur pjekës, 250 gram mjell, majdanoz i grirë imat, letër pjeke. Për mbushjen, pikërisht produkte që po shihni në ekran, 6 feta parizierë, dhe kemi përdorur fix, si dhe 6 feta djath që shkrin. Shiko, unë përdora parizierë, po mund të përdorë një proshutë të tymosur, një salam, ose dy rota salami brënda. Qëfar të shorzo, qërë të doni ju? Zgjidhni vetë ke shporta fixit edhe... Në do të kam frikë, ose prish formën. Po prish formën, qëllë bë, ne do ta konsumaj. Ne po të dalim, bukur ato në foto, bëstaj. Ska. Ja, ku është edhe shporta e pasur dhe ju mund të zgjidhni cilën të doni prej tyre. Ndërkohë, unë bëra një gabim pak më parë, pra ndaj dhe mbeta një moment kështu të flasë me regjin, se fika pa dashi fa isin. Po, njëmë, dhe isin prapë. Por, do të regulojmë më vonë. Mirë, do të ndalim pak të një artikull, i cili të regonte se cilët janë profesionet, po falni, më të mërzitshme dhe profesionet më emocionuese dhe më të mërzitshmet ishin analist, analiza e të dhënave, kontabilitet, punët që kanë të bëjnë me taksat dhe sigurimet, pastrimi dhe puna në bank. Pra, paka shumë të gjitha këto që kanë të bëjnë me parat, nuk që nga dhe ashtë mire, që nga të mërzitshme. Kurse punët më emocionuese janë artet, shkencat, gazetaria, profesionet e mjekësis dhe mësim dhënja. Ha, zonja Vjollca, ti e paske patur profesionin si gjithmonë të lidhur me emocionuese. Si mësim dhënja,
aq më tepër të futen tek kuzhina. Aq më tepër muzika, është muzika për emocion. Po. Se ti jo vetëm këndon, por në atë këngë ke histori, un kam thënë, çdo ngjarje historike e popullit, e një vendi, një familje, një shoqërie firmoset dhe hidhet në këngë. E vërtet. Tjetër gjë, nuk ka të bëjë me këto këngët me dy rreshta, ha? Po janë tekstet vështira dhe ato më zënja vëllëca? Don, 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 don. Lot, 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 lot. Ato si di unë ato. Oh, knaqem, knaqem kërë i t'i gjesë. Mundohem të kuptoj, qëfar ka dashur të thot autori me këtë këngën? E duhet flasësh drejt për drejt me autorim. Pite me patatet mbushura me parizir dhe djath, mos harone dhe njëherë tjetër informacionin e rëndësishëm të nëndishtni në rjetët sociale, si gjithmonë regjia e kupton me njëherë qëfar duhet të them, dhe YouTube, në YouTube, pa tjetër që duhet të klikoni në playlistën Shije Shtëpie. I përshëndes mjeshtrat e regjis, dhe bëjmë i pastaj del nga del gati që të shkojmë edhe nga ana tjetër, se sot do flasim për tema shumë interesante. Më ta fikim atë. Ta fik? Më ta nxjerrim këtu, po. Shumë mirë. Ja ku është. Dodo, e di çfarë aromat mirë paska këtë tava. Ne të dy këtu ngelëm mbas punë. Po pse më ju ankoheni? Jo, kush nuk ja dha ju ka dhënë ju? Ne gjithmonë hamo zonja vetë, po pas orës 12, kjo është tani provokuese si pjatë. Ja, një sekund. Të do gjavulli? Mirë. Po ja, kjo pjesa e vlimit për shumë dhe shumë interesante. Po mirë që e ndorëm, që ishëm duke harruar, shpejt. Me kujdes. Bravo. Të lumë shina dhe duar. I latës. Êshtë bërë e gëzëm. Pëlqen? Film, bravo. Film. Shumë e mirë, kim me vez. Ja. Buk kemi. Këto gjërat e mira shumë i kemi. Po, me thënë drejtën thjesht nga që është nxehtë dhe do fotografohet, s'po e ngacmojmë. Tani, shiko. Një kohë i shkon. Këto pitet, kur tani po t'i nxjerrësh, janë të buta. Në moment që fillojnë e ftohen, bëjnë si kërtëse si ato patatet e skuqura kështu. Po kjo është edhe një qikë kjo. Edhe këta e heqim. Kështu duhet skuqen e qikë mirë. Ta mbushim edhe. Ne do t'i bëjmë të gjitha. Bëjmë edhe ca se, ja, për 5 minuta do iki unë zonja Vjollcan. Do t'ju lë edhe juve të bëni fotografi rehat, që është shumë e rëndësishme. Dhe ti kur të vish, hash rehat. Po, atëherë mbas emisionit, direkt këtu e kam kokën. Ishte e bukur një video, në fakt ishte një vajzë, e cila ka bërë virale një video të saj, ku shpjegon se rritjen e flokëve e bënte përmes fërkimit të thonjve natyral. Si pas saj... Fërkimit të? Thonjve, pra ishte një metodë kështu. Unë i kam thonjt me gjel, nuk e bëj dot, po ato që e ka naturale, ti fërkojnë kështu. E di që është pak e bezdishme si zhurmë, po këtë fërkimin kështu. Kjo gjë ndihmonte shumë në fakt për të patur një lloj qarkullimi më të shpejt të gjakut, veçanërisht stimulimin, pra, dhe dërgimin e oksigjenit në skalpin e kokës. Stimulonte, tak, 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 tu të thonjt, dhe rriteshin më shpejt flokët si pas kësaj zonjës në fjallë. Kështu që unë them, nuk e shenë se nuk është se ka ndo një efekt ansor si gjë, mendoj, pak të në kështu thonë dhe këta, ta provojmë, se mos ndoshta ka ndo një loj ndikimi në rritjen e shëndetshme të flokëve. Zemja Vjollca, ka ndalë gjitha gjërat shumë të mira. Edhe këto mund të bëjmë për Ramazan. Po, pse jo? Po. Apo, ndoshta, varet. Me shije. Po. Me përshut pulle, ndoshta. E bën me qëfar të duashti, po. Jo me e bën pak, e zjen pak mish. Edhe, e hapë, copa. Po, që ta bësh fije, këtë drejtë. Fije, me pulle, me përshut pulle, me qëfar të duashti. E drejtë. Ka fiksi përshut a pulle të mrekullueshme. Bileja i ka këshu, përshut gjeldeti.
Po, për është gjildetje shumë e mirë. Edhe ma të bëtë shumë e mirë. Mua më ishte mbaruar, s'kisha sot, kështu që... Do duhem pazar. Mirë. Ju kujtoj që t'i ndiqni recetat, të na ndiqni në rrjetet sociale, të klikoni në YouTube dhe t'i gatuani këto receta sa herë të doni, duke ju falenderuar shumë që gjithmonë jeni aktiv dhe me fjalët më të mira edhe për recetat e zonjës Vjollca, të cilat janë kaq të dashura për ju. Pse? Fare thjesht, sepse janë të shijshme, sepse janë të thjeshta, sepse janë gatime shtëpie, ashtu siç i kanë lezet shtëpisë. Sepse janë aty ke big marketi. Të marketi i lagjes. Të marketi ytë, të marketi im i lagjes, të gjitha. Mi afton të zbris një poshtë. Ti ki unë tani? Po ti të shkosh, po mua vjen shumë keq që i kanë ti dhe më lëvejtë mua këtu. E di, ke dhe pak këtu për të bërë, po do e ndimoni ju që në zonjën Vjollca? Jo, s'ka të ndimon, so tani do bëj petë prapë dhe s'ka i mbarun punët. Ika zonja Vjollca, ika se më ikin minuta të ndi nga ana tjetër. Sot kemi shumë gjëra bukur për të folur. Suksese, ika, pafshim. Dhe mirart. Dohet të ngrihem. E kisha ngrirë këtë fustan për një rast të veçantë, po më që nuk munda do të tash po vesh në program. Po shumë mirë bëre. Faktin po shkoj dëm. Shumë bukur, më pëlqen shumë. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Atëherë, sot kishim biseda shumë të këndshme, po i thoja edhe publikut. Kemi Freskida Milotin, e cila së fund mi është bërë edhe nën për herë të dytë dhe i ka munguar pak ekranit. E themi që është përveç se moderatore, ka një profesion të dytë që është farmaciste dhe ne e kemi si rubrik që herë pas herë flasim për vitaminat caktuara, si mund t'i marim edhe pse janë të rëndësishme për organizmin ton, edhe për këtë arsye kemi Freskidën këtë sot. Dhe vitamina A, vitamina A, të cilën ne në fakt nuk e kemi bërë gjatë këtyre kohëve, le të themi, kemi marrë disa vitamina me radhë, kësaj radhe ishte A-ja, edhe pse është e para në alfabet. Më pas kemi Alban Çakallin, fermer, i cili është gjithmonë ai njeriu që del nëpër media, e flet, e bujqësia, e të gjitha si duhet të funksionojë. Por sot e kemi për një temë shumë interesante që ai vetë na e solli në vëmendje, bëhet fjalë për një varietet rushi, që është rushi merë ose rushi amerikan që ne e quajmë. Dhe ka një karakteristikë, nëse ai konsumohet i freskët, është okay i shëndetshëm, por nëse ai fermentohet edhe kthehet në verë ose në raki, nuk është më një alkol etanol si gjithë të tjerës që po më shpjegon të Albani, po është metanol dhe që është i rrezikshëm. Shumë i rrezikshëm. Është i rrezikshëm, po ndërkohë ne e prodhojmë. Ne e prodhojmë, po nuk është se e dim. Do më thonë, në vendet e bashkimit Europian, kjo është ndaluar me ligj që të prodhohet për ta trektuar. Perfekt, do ta trajtojmë bashkë dhe bisedën për të kuptuar pse e bëjmë këtë punë dhe çfarë efekti ka në shëndet. Kjo është më e rëndësishmja. Në fund fare do të kemi quizin. Sigurisht. Do të luajmë gjithashtu me të gjithë ju që do të dëshironi që të na telefononi dhe të merrni pjesë për të fituar ato dhuratat e vogla të bukur që ne japim. Kështu që vijoni, qëndroni me ne. Do të shkojmë fillimisht në publicitet dhe më pas do të hidhemi një më një tek bisedat. E do të vijojmë bisedën siç ju tham për vitaminën A. Sa e rëndësishme është për organizmin ton? Do të jemi me Freskida Miloti, një figurë kaq e dashur për publikun, po patjetër që bashkë me të, përveç moderimit vjen edhe fakti që është farmaciste dhe e ka në majtë të gishtave njohurinë edhe për këtë aspekt që ne do ndalemi sot. Pikërisht vitamina A, a është vërtet kaq e rëndësishme për organizmin? Është jashtëzakonisht e rëndësishme. Është një vitaminë e cila në fakt ka nisur të njihet për rëndësinë e saj rreth viteve 1900, kur është shpikur dhe kanë kuptuar rëndësinë e kësaj vitamine. Mund të themi pa diskutim që kjo vitaminë plotëson një domosdoshmëri nëpërmjet ushqimit. Pra mund të gjendet edhe tek ushqimet shtazore dhe bimore. Ajo vjen
vjen në formën e retinolit, provitaminës A dhe pastaj sipas domosdoshmërisë përkthehet në vitamin A në organizëm pasi përthithet, domethënë nëpërmjet enzimave ajo është ndërrohet në vitamin A në organizëm. Është një vitamin e cila është e tërheqshme në yndyrë dhe duhet theksuar se vitaminat të cilat janë të tërheqshme në yndyrë, gjithmonë nëse ne abuzojmë me konsumimin e tyre, pastaj kthehen në toksicitet. Pra provitaminoz A. Në rastin kur kthehen në toksicitet, ne edhim pastaj që ka edhe efektet anësore. Asnjëherë nuk duhet egzageruar edhe në marrjen e vitaminave dhe ne kur themi që janë të domosdoshme, duhen konsumuar, por duhet patur kujdes edhe kjo pjesë. Vlen të nënvizoj që ne mendojmë se ka plot analizat të tjera të cilat ne duhet t'i bëjmë në periudha të ndryshme, ne Covidi na ka bërë ndoshta më të ndërgjegjshëm për hir të vërtetës, për të bërë disa analiza që më parë nuk i kemi bërë. Do t'i rikthehemi kësaj efektit negativ, ndoshta mbi gopja me këtë sasinë e vitaminës A, apo për të mbetur pak të mënyra se si ta marrim. Duke u ndalur tek ushqimi konkretisht, do të shoqërohemi edhe nga fotografitë ndërkohë. Cilat janë ushqimet që e mbajnë vitaminën A, që nga të cilat ne e marrim? Ne mund ta marrim vitaminën A nga patatja e ëmbël, mund ta marrim nga karrota, mund ta marrim njëkohësisht edhe nga disa lloje të peshqve, nga salmoni, nga peshk. Ja, po shohim pak edhe në ekran që të orientohemi pak. Po. Mes të cilave kemi dhe avokadon. Siç mund të shikoni, po, edhe avokadon, do t'rregoj që un avokadon momentalisht, edhe pse djali im është i vogël, 7 muajsh, un ja kam nisur, sepse është plot vitamina, është një ushqim fantastik për fëmijët, për të ndalur të kjo pjesë. Te karrota, bëj një kombinim sepse gjithmonë avokadoja merr edhe shijen me të cilën përzihet, po themi në sallat, me diçka të cilën e preferojmë ta përzijm. Merr vlerat dhe është një ushqim fantastik edhe për salindurit, për fëmijët, sepse mund të theksoj që kjo vitamin është vërtet e rëndësishme për zhvillimin e fëmijëve, edhe për nënat shtatzëna, të cilat në fakt mund ta shtojnë pak dozën një nevojë e rritur ekstra gjatë muajve të shtatzanisë, sepse patjetër ndikon në zhvillimin e fëmijëve, në sistemin urinar të fetusit, pra e njëkohësisht edhe të veshkave. Theksoj që është një vitamin esenciale edhe për riprodhimin, si tek femrat dhe tek meshkujt. Njëkohësisht ndikon në hormonet e meshkujve, pra si që thash, për riprodhimin është një vitamin fantastike. Mban larg edhe sëmundjet të rrezikshme. Nëse ne e përdorim dhe e kemi në norma si vitamin, ne parandalojmë sëmundjet të rrezikshme, sëmundjet respiratore. Një vitamin e cila na ndihmon për të rritur edhe imunitetin, kemi thënë pafund vitamina D, vitamina C pa diskutim janë vitamina shumë të rëndësishme për organizmin, por nuk mbetet pas vitamina A. Për të thënë që e marrim thash tek karrota, tek avokado, tek vezët, tek e verdha e vezëve. Kështu që mund ta gjejmë në ushqime thash shtatzore dhe bimore dhe njëkohësisht ata shndrohen në organizëm sipas nevojës. Ne e konsumojmë, por ajo shndrohet në organizëm. Si mund ta kuptojmë ose cilat janë disa nga shenjat që na tregojnë që ne kemi mungesë të vitaminës A? Është shumë e rëndësishme për ta ditur, sepse shpesh herë ne na ngatrohen simptomat kur edhe kemi toksicitet, pra kemi kaluar përdorimin e vitaminës A, por edhe kur kemi mungesë është një simptom që është e përbashkët. Ka thatësirë të fytyrës, ka domethënë... Ja ku e kemi dhe në ekran freskita të kërkojnë ndjesë të ndërpreva. Pa. Pra të renditura, ndërkohë që edhe freskida na i shpjegon, lëkura e thatë, pikërisht të po e shpjegoje. Po. Pa tjetër kriot si një skuqe, dhe më thënë, në fytyrë edhe shpesherë mund të evidentohen edhe rrudha shumë fine, të holla.
thonë të dobët pa diskutim, është një nga faktorët kryesorë që duhet të dinë, duhet të dinë njerëzit po. Shikimi konkretisht apo dhe vitaminat tjera normalisht mund të ndikojnë. Konkretisht vitamina A sigurisht dhe vitamina të tjera në kompleksitetin e tyre. Shikimi i dobët është faktor numër 1 sepse ne mund të themi që vitamina A në shumë raste mund ta kuptojmë që është në mungesën e organizmit ton kur ne jemi në një ambient ndoshta jo me dritë të plotë, ndoshta errësirë dhe kuptojmë që nuk shohim asgjë aty, duhet patjetër të jemi të vetëdijshëm që duhet bëjmë një check, duhet të bëjmë një analizë për mungesën e vitaminës A. Do të vijojmë me sy shumë të thatë dhe mungesë lotësh? Po. Me irritim, shpeshherë mund të ndjeni irritim në sytë tyre dhe mungesa e lotëve, patjetër që është lubrifikimi i syve. Mungesa oreksit, ndjesi së... Së një aromë më të këndshme në gojë, domethënë, edhe kjo gjë mund të jetë simptom infeksionit të shpeshta. Ajo që më thash më parë, imunitetin, rrit imunitetin, na forcon imunitetin, pra duke ushqyer me këto produkte, ne mund të rrisim imunitetin ton. Por ka raste siç thash që duhet patjetër që ne të marrim suplemente shtesë kur shikohet të domosdoshme në rastet e shtatzënisë, por edhe të gjithdhënies, duhet kemi kujdes edhe të këto. Tani kjo pjesa e marrjes së suplementit, merret në momentin kur ti ke bërë një analizë, ke parë që ke mungesë apo mund të merret në një periudhë të caktuar, siç është për shembull rasti i vitaminës D që na sugjerohet përgjithsisht në sezonin e dimrit. Si funksionon me vitaminën A për të mos kaluar më pas tek efektet negative? Në fakt duhet të dim që unë e thash në krye të bisedës, ne fokusohemi tek disa analiza që vërtet mund të jemi të vetëdijshëm, pra bëjmë analizën e gjakut komplet, analiza tipike që ne i njohim edhe mendojmë se mund të marrim një farë informacioni për shëndetin tonë, por neglizhohen në maksimum analizat e vitaminave që janë kaq të rëndësishme për organizmin. Duhet, siç mund të ndodhë me të gjitha analizat e tjera të vitaminave, njëjta gjë është edhe me vitaminën A. Domethënë aty mund të dalë vlera sipas referencës së laboratorit. Pra, duhet të ndërtojmë një kontroll rutinë vjetore dhe sigurisht do ishte shumë e mirë që ne të bëjmë edhe pse ndoshta janë pak më të kushtueshme, por gjithsesi janë shumë të vlefshme për t'i bërë dhe për të marrë këtë informacion kaq të rëndësishëm për të ditur sa duhet shtuar në dietën tonë ushqimore apo edhe me anë të suplementeve të cilat merren padyshim në farmaci me rekomandimin e mjekut, por edhe me rekomandimin e farmacistit. Gjithmonë dhe e fundit fare shpejt në rast se e ke tepruar me dozën e vitaminës A, ku e kupton cilat janë ato simptoma që shfaqen për të thënë që ka tepritur organizmi? Ka një lodhje tipike, edhe thatësia e fytyrës, siç thash, e lëkurës. Vlen për ta thënë edhe këtë pjesë, ndjes mos të marrë shumë minuta televizive. Shumë zonje, shumë vajza që kujdesen për lëkurën e tyre dhe duan të duken të reja në formë një lëkurë vitale, patjetër duhet të kenë në dietën e tyre ushqimore edhe vitaminën A ose edhe në formë suplementi, sepse është një vitaminë e cila eliminon në një farë mënyre rrudhat, pra mban fytyrën më të re edhe jo të thatë. Ne mund të hidratojmë, por gjithmonë në këtë munges mund të vazhdojmë të kemi një fytyrë, një lëkurë të thatë. Besoj janë edhe ato kapsulet e vogla, vajore, që janë për lëkurën me vitamin A? Ato janë me vitamin A, ka vitamin A, A, po. Kështu që ka dhe nga të kombinime për të kombinuara, shkojnë të kombinuara. Vitamina E është vitamin vajore, kështu që dhe më thënë mund të gjejmë në shumë suplementet e tjera, ka ndoshta momente të tjera për të shpjeguar më sakt, por vitamina A ka në tërsi në saj pak a shumë këto që unë shpjegova. Të falenderoj shumë, ishte gjithka e qartë dhe urej që ne me këto biseda këtu në Shije Shtëpi të ndërgjegjësojmë të gjithë që herë pas here të bëjnë pikërisht këto kontrollat që edhe Freskida i theksoi gjatë bisedës e më pas të konsumoni produktet që kanë mbajtje të lartë të këtyre vitaminave, rasti konkret A-ja. Shkojmë në publicitet dhe më pas do të flasim për verën e për rakin, po sa të kujdesshëm duhet jemi me atë që ne konsumojmë, bisedojmë pas pak. Produkti i ditës, do të flasim për verën edhe rakin, atë të në fakt veçanërisht ato që kanë shtëpi private, që kanë vreshta ose jo, ama që kanë atë mundësin hapsirën për të përgatitur vetë në shtëpi rakije edhe verë,
e kanë si një lloj pasioni, si një lloj dëshire për ta prodhuar dhe për ta konsumuar. Por me sa duket, edhe te ky prodhim duhet jemi shumë të kujdesshëm për lëndën e parë. Po flisni me Albanin, Alban Çakalli, fermer, që pikërisht rrushi me erë, ndër të preferuarit e mi, nuk e di për ju të tjerët, po që realisht ka një shije fantastike, qënka i rrezikshëm. Është rrushi me erë, ose më mirë, ne i themi, a i qutë rrush amerikan, nuk është vendas, dyshohet që ka ardhur në Europë e ka sjell Christopher Colombi, dhe në vitet 1800 për shkak se vreshtat u preken nga filoksera, është një insekt që dëmtoi të paktën 80% të vreshtarisë në Europë, të vreshtarive. Në Europë, në total. Dhe ky insekt erdhi bashkë me këtë varietet hardhie. Ky është quhet Vitis labrushka, në Amerikë quhet rrushi Concord, në Itali i thonë rrushi lulishtrydhës, dorsa tek ne kemi rrush amerikan, rrush çelek, rrush meer, por është shumë i rrezikshëm tek alkooli, sepse ka është i vetmi rrush që ka alkool metilik. Dhe alkooli metilik është shumë toksik. Në Itali në vitet 1931 e kanë të ndaluar me ligj që ky lloj varieteti të kultivohet. Ai kultivohet në masa shumë të vogla për përdorim familjar, po jo për industrinë, siç është prodhimi i verës dhe alkoolit. Tani ta kuptoj, është i rrezikshëm për të konsumuar siç është, si rrush apo si vetëm kur përpunohet? Është shumë i mirë, nuk ka asnjë lloj problematike nuk sjell, është shumë i shijshëm, shumë aromatik, është shumë rezistent, është i vetmi rrush që mund të kultivohet bio, do të thënë pa asnjë lloj kimikati, sepse ky lloj varieteti, ky lloj rrushi ka një substancë që quhet tanin, që kjo tanina është një insekticid shumë specifik për insekte. Do të thonë nuk e sulmojnë insektet as kërpurdha, dhe shumë është një ndër varietetet më rezistente që mund të ekzistojnë në botë. Por ka edhe këtë problemin tjetër sepse është shumë toksik për shkak të metanolit. Pra, në momentin që ti e përdor si për verën ose rakina. Verë nuk lejohet të bëhet. Ajo mund të bëhet vetëm musht. Mushti është një verë më ëmbël, por e pa fermentuar. Në momentin që fermentohet, aktivizohet alkoli metilik. Dhe kjo, do me thënë, njërzit vetëm për përdorim të freskët, por jo për verë, sepse është shumë i rrezikshëm. Ne kemi vite që kultivojmë të lloj varieteti, ne përdorim për raki, mos them që 50% e sasisë së prodhuar e rakis përbëhet nga ky lloj varieteti rushi. Po tani, ashtu siç po ma thua, tingëllon si diçka e rrezikshme. Është shumë e rrezikshme, është shumë toksike, është vdekje prurëse. Është vdekje prurëse. Është vdekje prurëse. A e prodhojnë këtu? E prodhojnë, po ne nuk është se kemi informacion për këto gjëra dhe unë duke kërkuar në për internet kam zbuluar sepse se është shumë i rrezikshëm. Austria, para disa ditësh në fakt dhe austriakët e prodhojnë shumë këtë lloj rrushi dhe ka një emër atje. Dhe janë bërë disa protesta në lidhje me kultivimin e këtij rrushi, sepse ato donin ta hiqin fare me ligjë. Por e kanë bërë një ligj më të zbutur që mund ta kultivojnë vetëm për musht dhe për konsum të freskët. Në masë të mëdha, por jo për alkool. Ne fatkesisht nga padituria ne prodhojmë alkool me të dhe është shumë problematik. Pyetja që shtrohet, pse nuk na ka gjetur gjë? Ne mund të kemi pasur shumë raste vdekjesh që nuk e dim se mund të kenë ardhur për shkak të konsumimit të alkoolit. Pra pasojat e konsumimit të kësaj vere ose rakie nuk janë të menjëhershme? Nuk, janë edhe të menjëhershme. Për shembull, po lexoja se mbas 12 orësh, në qoftë se konsumon një sasi shumë të lartë nga ky lloj alkooli, mund të sjellë verbërim të total. Pastaj ai verbërimet e ikën, nuk është se do rrish për herë i verbër, por ajo mbas 12 orësh i jep efekt shumë të shpejtë. E kuptoj. Kjo futet edhe tek alkooli metilik, futet edhe tek drograt psikoaktive. Do me thënë, njerëzit mund të kenë probleme me memorien, mund të kenë probleme me sidomos pjesën e trurit, preket direkt edhe shumë shpejt nga konsumimi i këtij alkooli. Pra preket në një farë mënyrë edhe sistemi nervor. Sistemi nervor. Pasojat janë
Pasoja parë është sepse këta konsumator, këta të alkoolizuar mund të sjellë stres. Kthehen në njerëz agresiv. Nuk është sikur po them një alkol tjetër siç është konjaku që ti pin edhe nuk është se do sillesh probleme për të tjerët, ama mund të sillesh dëm vetëstate. Ndërsa alkoli metilik sill dhe një agresivitet ndaj personave të tjerë. Dhe edhe rastet në Shqipëri nuk është se janë të pakta. Nuk janë të pakta, ne kemi shumë raste. Në Indonezi me mand të kalam sheqerit, sepse kjo prodhohet nga tek ata bimë që kanë fiber dhe kanë glukozë. Edhe ati është një farë pije, nuk është identike si rakia, po prodhohet nga kalami sheqerit dhe është konfirmuar se çdo vit ka rreth 20 persona të vdekur për shkak të konsumimit të këtij lloji alkoholi. Tani ne si konsumator çfarë duhet kemi parasysh? Pra, kur të shkojmë dhe të marrim rakin ose verën, atje ku e marrim tek të njohurit tan, tek dyqanet, të pyesim të paktën për varietetin e llojin e rrushit. Nuk duhet të jetë rrush nga ky lloj. Ne kemi varietetet e tjera vendi, siç është sheshi bardh, sheshi zi, të gjitha varietetet që mund të jenë edhe që kanë ardhur nga jashtë, por automatikisht duhet të ndalohet konsumimi nga ky lloj varieteti. E të mendosh sa shumë të shion ajo vera apo rakia atyre që e konsumojnë dhe ndoshta nuk e din se çfarë lloj po marrin. Pra ndaj ndoshta është kjo lidhje që kur njeriu është i pirë, i themi neve, ose ka agresivitet, ose në shumicën e rasteve çan, ose është i qeshur. Pra në rastin kur bëhet agresiv, ne themi jo është dehur. Është dehur, po... Po jo gjithmonë është dehje? Jo, deja nuk është gjithmonë me këto e njëjtë me simptoma. Nuk është e njëjtë me simptoma. Ne do të thonë këtë dehen tek ne kemi çik dhe më agresive. Dhe personat që dehen janë të alkoolizuar nga ky lloj alkooli janë shumë agresiv edhe sjell një problematikë edhe nga ana shëndetësore, jo vetëm nga ana e trurit psikoaktive. Tani, më the që në Europë është mbuluar me ligj, kjo gjë e rregulluar nga ligji. Këtu në Shqipëri ka ndonjë plan për të rregulluar me ligj apo nuk e ke këtë? Se si fermer ndoshta e ke më nuk ka asnjë lloj as para viteve 90 nuk është se është kultivuar në masë në veshtari, nuk është kultivuar fare, por nuk është se kemi një ligj specifik për ta ndaluar këtë. Sepse ne mund të kemi në Shqipëri fermer që mund ta kenë kultivuar në sasi shumë të larta dhe këtë e përdorin për konsum ose për prodhim alkoholi. Dhe kjo duhet të ndalohet me një ligj të veçantë që mund të shpëtojmë shumë jetë njerëzish, besoj. Duhet. Ja ku e kemi dhe në fotografi, në fakt rrushi me erë është ndër ata produkte që dallon më njëherë nga aroma e tij, nga kokrizat që i ka të ngjeshura. Një gjë që unë asnjëherë nuk e kam pëlqyer nga rrushi me erë është fakti që është ndarë me rimanga, shpesher ato që i ka në baqa, nuk e di ose më kanë rastisur mua gjithmonë të tila. Ndoshta mund të ketë një substancë të veçantë që tërheq me rimangat, por është i vetmi varietet që mund të prodhosh bio. Dhe me thonë, nuk e prek asë një lojë së mundje. Asë nuk e ndot dot njëriju dhe është shumë i mirë. Dhe ky lloj varieteti përdoret edhe për të bërë kryqëzime të rrushit të tavolinës, sepse është shumë aromatik dhe mund të kombinoj shumë aroma. Mund të kombinoj aromë lulushtrydhje, mund të bësh me aroma ananasi, tani po i kemi frutat, sidomos të gjitha frutat kanë aroma specifike. Dhe ky është një ndër varietetit që përdoret për kombinim. Më thonë, ne mund të bëjmë edhe hibrite me këtë, me rrushin autokton të vendin tonë, po ta kryzojmë me sheshin e bardhë, mund të dalë diçka veçantë, diçka shishme, unike, një rrush aromatik, shumë i pëlqyeshëm dhe nga konsumatorët. Besoj në një të ardhme unë do bëj këtë një farë hibriti, sepse drejt kësaj me këtë gjëra mirë. Por gjithmonë duhet të kenë kujdes, sidomos edhe nuk duhet të lyhesh me të, sepse ne zakonisht të paktën në natona gjithmonë, kur kemi pasur ftohje, nuk nga kanë dërguar tek doktori, po nga kanë bërë një napë diku për të nga... Me rakin, sepse rakijat ndimon që ti të mos kesh ftohje. Po është shumë rrezikshëm, sepse ajo
të kontaminon edhe mund ta marrësh dëmand të lëkurës, është shumë shumë e rrezikshëm, sidomos ky lloj varietetit që ka këtë lloj alkooli. Kemi patur madje edhe një bisedë me një mjeke për këtë punën e përdorimit të rakis për sëmundje ftohje të ndryshme dhe ishte kategorikisht e ndaluar. Pra, alkooli dëmtonte, nuk përkeson gjendin edhe më tepër të sëmurit. Është shumë i rrezikshëm. Si fermer kam përshtypjen këtë periudhë duhet keni probleme në lidhje me prodhimtarinë apo ka ecur mirë jemi, sepse jemi, kam parë që ka një lloj eksporti divjaka ishte mirë me eksportin e mirësh, nuk është çepve preshve në mos gaboj të tilla. Jemi mirë, besoj në një të ardhme bujësia do jetë edhe më do shkoj edhe më mirë, shpresojmë. Nuk është se ka patur ndikim situata aktuale, besoj. Ka pasur tek pjesa e blegtorisë, ka pasur tek pjesa e prodhimit të drithrave, ndërsa edhe të serat, po besoj do të rregullohen gjërat, sepse jemi në kohë krize, në kohë luftrash, edhe kërkesat do jenë shumë të larta. Është fat lumaj fermer që do ketë mbjella në këto. E pra, lumaj po. Po patri më shumë fermer sa për të patur aq shumë të mbjella, sa më duket si një hapësirë shumë e madhe me mundësi për të patur fermer, por në përshtypjen time nuk është se ka kaq shumë përderisa ne rrimë marrim nga tjerët. Në fakt, po ta krahasosh me Turqinë, diku jemi në numër jemi fermer, quhemi fermer, se nuk kemi fermer, po ne jetojmë fshatë dhe po na quajnë fermer. Të jesh fermer duhet të kesh mbi 5 hektar tokë. Që mund të nxjerrësh të ardhurat, të jetosh me familjen tënde dhe të jetosh normalisht si çdo shtetas tjetër i Bashkimit Evropian. Turqia ka 650.000 fermer. Edhe ne jemi diku ke 450.000, që quhemi fermer. Jemi shumë, po ama territori nuk është aq masa i Turqisë. E kuptoj, pra është ferma shumë të vogla, shumë të me prodhim më të vogël. Kjo sjell ka dhe të mirat e veta edhe të këqijat e veta. Në tregjet ndërkombëtare të mëdha është shumë e vështirë që ne të dëpërtojmë në tregje shumë të mëdha siç është Europa. Dakor, ndoshta nuk mund të eksportojmë mjaftueshëm, po a është gjithmonë nevoja për të importuar? Kjo është një bisedë në fakt që gjatë këtyre kohëve me protestat, me çmimet, me të gjithë këto debate që ka, ne këtë themi që ti jesh një vend i bekuar, që ta kesh diellin e të gjitha natyrën. Ne plotësojmë, ne mund të plotësojmë 100% nevojat për fruta perime në vendin tonë. Por politikat nuk janë aq të vëmendshme ndaj bujqësisë dhe fatkesisht ne mund të renditemi mbasri Izraelit mund të jemi që mund të kultivojmë mbi 100 lloj perimesh në vendin tonë. Ne mund të kultivojmë në Saran bananë. Mund, por nuk kultivojmë. Mund, por nuk i kultivojmë. Izraeli ka vendosë sepse i ndjek gjithmonë këto të reja në lidhje me bujqësinë, i ka vendosë qëllim vetës, sidomos Ministria e Bujqësisë e Izraelit ka vendosë që deri në vitin 2025 të prodhojë 100% të fruta perimeve në vendin e saj, që të mos jetë fare varur nga importet. Alban, problemi këtu qëndron tek politikat, pra mënyrat se si rregullohen nga ligji dhe të gjitha merat, apo tek individet? Gjithçka tek politikat, pastaj po të kemi politikat e duara dhe individet do i përshtaten atyre politikave, por them në një të ardhme, Bashkimi Evropian e ka një vëmendje ndaj bujqësisë shqiptare, sepse ka dhënë shumë ndihmë të mëdha. Europa nuk na don për gjë tjetër përveç së bujqësisë. Ne nuk prodhojmë as, ne nuk kemi vend industrial, ne jemi vend bujqësor, jemi vend nga ndërt më të hershmit në bujqësi. Kemi toka sasi të mëdha, toka shprodhuese, sidomos pjesa e perimtarisë, ne mund të jemi ndër më të rëndësishmit në Europë. E drejtë. Edhe për hershmëri edhe për cilësi. E drejtë, urojmë që të jetë kështu në vijim, vëmendjen ta marrim si duhet dhe të prodhojmë sa duhet. Faleminderit për bisedën, do të shkojmë në publicitet. Do të takojmë pas pak me Kuicin, qëndroni me ne. Jemi përsëri bashkë për të vijuar tani me Kuicin, një rubrikë në të cilën nuk kam shumë qejf që komunikojmë së pari bashkë dhe më pas luajmë, shpresoj shumë që të kemi fitues. Tani më jemi gati që të vijojmë edhe me dhurata, të cilat janë 3000 lekë shpenzime në market për atë që fiton Kuicin. Nëse ka ndonjë që ka mbetur pa marr shpërblimin, do të komunikojnë gazetarët për katë, sepse nuk jam unë personalisht që mund t'ju jap detaje dhe informacione lidhje me këtë. Atëherë, përshëndetje, mirë se erdhëm.
Shëndetje. Si e ke emrin? Gesta. Gesta, mirë se erdhe, dashur. Nga 1 deri 5 me cilën do të luajmë? 5. Mirë. Ja, ta shohim pak se cila është pyetja që të ka rënë. Oh, shumë e thjeshtë. Do të flasim për një liqen në Shqipëri. Legjenda tregon që një tërmet i fuqishëm që ishte shkaktuar dikur, e ka rënuar tërë qytetin dhe zhytin nën ujë. Andaj, thot, përveç vlerave historike, kulturore dhe fetare, ky liqen në vete përmban edhe një histori mitologjike dhe legjendare, pra mendohet se ka një qytet nën të. Ky është një ndër liqenet më të vjetër në botë. Fillojnë sekondat. Një nga liqenet tona që është ndër më të vjetrit në botë. Liqeni Orit i Prespës. Sakt, është liqeni i Ohrit, e the sakt. Pikërisht ai është liqeni më ndër më të vjetrit, për të cilin pra legjenda thotë që ka një qytet nën të. Do të marrim në telefon vet stafi, ky numër telefoni qëndron i fikur, sepse ka pyetje zakonisht edhe nga telefonuesit. Duan të komunikojnë me ne përmes këtij telefoni? Jo, nuk mundemi sepse fiket është enkas për emisionin, por të gjithë fituesit shënohen dhe më pas kontaktohen nga personat përkatës për të marrë dhuratat. Mirë, po i lë zarfet e tjerë dhe po kaloj këtej nga vajzat, të cilat po bënim një dorë muhabet, veçanërisht për freskidën e cila është bërë mami para 7 muajsh u bë. Po. Tani si të zhdukur gjithë kjo shkëputje nga ekrani, se u bën goxha muaj. Më mungon, të mungon? Të vërtetës, është një rutinë e bukur të punosh në ekran, ti je në kontakt të vazhdueshëm me publikun, edhe është një satisfaksion i jashtëzakonshëm. Dhe për hir të vërtetës, duke qenë se emisioni Diagnoz ka një mision më vete për të sensibilizuar njerëzit për shëndetin, edhe kjo më jep akoma më shumë kënaqësi. Dhe kam vënë re që ka goxha interes për gjëra që kanë të bëjnë me shëndetin veçanërisht, temat e shëndetit. Të njëjtën gjë kam vënë re edhe tek hapësira që ka Ardit Xhebrea. Gjithashtu edhe programi që ishte totalisht i dedikuar për këtë gjë në Klan Plus. Gjithmonë ka nevojë për informacion dhe është e nevojshme sepse kur merr nga një orientim, qëndrojmë te orientimi gjithmonë, nga mjeku përkatës, normalisht pasurohesh me dije në lidhje me secilën problematikë. Secili prej nesh duhet të ketë kulturën mjekësore dhe të jetë pak në vetvete mjek. Do më thënë që të paktën të kujdesemi dhe t'i drejtohemi mjekut në momentet të caktuara, pra të dim disa gjëra kryesore dhe të kuptojmë simptoma dhe mos t'i neglizhojmë. Ne pra ndaj bëjmë ju, Arditi si qëtatë dhe kolegë të tjerë të gjithë nga pak e prekun fushën e mjekësis në një farë mënyre që edhe njerëzit i sensibilizojmë dhe të tregojnë sa e rëndësishme është shëndetit. Edhe për anën tjetër, për jetën private, tani muajt e parë bekim pa tjetër me të voglin, po kam përshtypjen fillojnë tani dhe ato lodhja me të, si ka qenë edhe raporti me djalin e madhë, duke qenë sa ta kanë dhe goxha vite diferencë? Djali madhë është 13 vjeqë. Një adoleshent, në vëtën ty të duhet të punosh me një adoleshent, mëndjen e një adoleshenti dhe mëndjen e një të porë sa ardhurit e jetë. Asë njërë nuk e kisha mënduar në fakt, por është bekim. Ratë parë është fatë dhe falimderit Zotit dhe kushdo që ka fëmijë është një bekim jashtëzakonshëm. Kështu që ndihem e lumtur për të dy dhe dedikimi sigurisht është ndryshe për secilin prej tyre. Unë kam lindur jashtë dhe patjetër mora dhe djalin e madh ishte një suport i jashtëzakonshëm emocional dhe nuk di domethënë ta shpjegoj dhe se kisha menduar që ai do ishte krah meje dhe të më kuptonte edhe ndoshta në momente emocionale ndryshe. E kisha harruar atë vështirësinë e netëve pa gjumë. Dhe tani ai është një suport përsëri, domethënë për mua ndoshta gjatë ditës është ai është shkodran tipik, ka dhe humor, djali i madh, kështu që së bashku me bashkëshortin janë një jeni support. Jemi tre të rritur, domethënë. Jemi tre të rritur që i dedikohemi të voglit. Domethënë i vogli ka tre prindër. Tre, tamam, sepse ai vërtet 13 vjeç adoleshent, por e ka totalisht sensin e
për kujdesjes përgjegjësin që ka tani, për që më vllai i madh. Absolutisht, po. Gëzohem shumë, ti kesh me jetë. Faleminderit dhe ju uroj shumë suksese dhe ju në këtë emision të bukur të ngrohtë për të gjithë të shqiptarët, por edhe për ne që vim dhe mundohemi të bëjmë biseda të këndshme për publikun. Të falenderoj shumë, ishte shumë kënaqësi që takoheshim përsëri, mikesh dhe kolege prej shumë vitesh bashkë. Kënaqësi shumë ka. Jaftë të mbarë dhe të gjithë juve që na ndoqët, faleminderit që ishit me ne, mos harroni, nesër jemi përsëri bashkë me Shije Shtëpie. Ju përshëndesim.